që koronavirusi ka nisur një val të re për hapje në për Europë, këtë e konfirmon edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë që numëron mbi 1 milion infektime vetëm gjatë javës që po mbyllet, 9% më shumë se një javë më parë. Këtë 24 orësh Italia u rendit në krye të vendeve europiane me infektime të reja, duke kapërcyer Francën që prej disa javësh mbante kryesimin. Këto dy vende, por edhe Gjermania, kanë aktualisht ritmet më të larta të përhapjes. Autoritetet po diskutojnë për një tjetër ashpërsim të mundshëm të masave teksa po përpiqen të përshpejtojnë ritmet e vaksinimit. Mutacioni britanik rezulton përgjegjës për më shumë se gjysmën e rasteve të reja të infektimeve dhe është bërë dominues në të gjithë kontinentin, por edhe më gjerë. Situata duket nën kontroll në vendin e origjinës, në Britaninë e Madhe, ku infektimet ditore vijojnë të reduktohen. Në Izrael, vaksinimi me ritmet më të larta në botë ka tejkaluar gjysmën e popullsisë, që ka marrë të paktën njërën dozë, duke çuar në hapjen këtë të diel të bareve dhe restoranteve. Kryeministri Netanyahu tha se masat kufizuese tashmë janë pranë heqjes së plotë.